Unë e quhem Musa Hyseni nga fshati Kepenek. U bo legjendë puna e kësaj rruge qysh në 39-ën si e ka bo Italia rrugën fashiste, a qa duhesh thuaj. Asaj t'ja dini për nder ju që u bëri rrugën. Po, ne boni për interesat veta se mor krejt pasurit nëntokësore. 39-ën. Në 39-ën deri sa vnajti në 40-ën a 41-ën, mur çka deshti e la çka mujti. Këtu s'ka në hy as Partia e Punës për 40 vite me radhë, mirë e tha Ismeti, këtu me miliona pare si ka marrë Serbia prej nesh, as rruga s'ëm. Serbia nuk i mori, ja dham ne Serbisë. Po pra, ja dham na po, jo, këtu as i investim, këtu vend ma të mirë për blegtori, prej në Qafë Lurës, edhe deri në Qarrën Leta, e kanë interes për këtë rrugë. Se është përmes fshatnave, përmes aty. Blegtori krejt qa ka në kotën Berhor se ka hangër jugë, me gjalpe, me djathe, me Pra e prodhonit ju shkonte në jugë? Edhe shkojke në jugë. Po jugu është i famshëm vetë për blegtori? Jo, s'ka mi blegtorinë, mi mishin tonë, mi bylmetin tonë, s'ka në tonë Shqipëri. Ma bio, më të mirë nuk ka. Nuk ka? Jo, ka çmime. Edhe për mjoltë, edhe për bishë, edhe mjolta të ungëzisht. Mjolta me e mirë e ma në Europë e zonës tonë. As kem me shka shkojmë në punë, as kem me shka jetojmë, as gjë kush me t'i kosit. Po si jetoni, kur s'keni? Se pyetja është si jetoni, si e çoni përpara? Me pak gjona, me fjalë, me pak gjona. Na s'mund mjellim një dylim grunë se s'vjen autokomboja me ta kurrë. S'ka ka vjen, s'ka rrugë, s'ja aty. Na s'mund mjellim misër, s'mund mjellim, s'mund ma gjonë se s'kje ke tregto, s'kem rrugë, bra, ka maru gjithçka.